Romeo Veshaj i djeg dasmën del me mbathje. Donaldi dhe Romeo kanë qenë në një dasmë të miku të tyre. Teksa kërcen, Romeo ka marrë në qafë dhëndrim, por i ka ndodhur e papritura. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pantallonat e kanë tradhtuar duke u qarë dhe i kanë tjerë sheshi të mbathje të ti. Ndonë se a i gëzon e kërcen duke mos e vënëre këtë detaj. Incidenti që ndodhi, ama deshi s'deshi të rroqi vëmendjen e dasmorve. Këshill nga herë tjetër, meri një numër më të mëdha Romeo që të jesh i sigurt.